Ky është prej Luli, një banor nga fshati Baksi i Velipojës në Shkodër, emri i të cilit u shfaq si spiu i shërbimit informativ në listat e publikuara nga hakerët iranian disa kohë më parë. 65 vjeçari a ka mësuar një gjë të tillë pas 10 muajsh, me një heshtje si prej Luli, sapo ka parë foton e tij në listë si spiun, ka bërë një kallëzim në prokurinë e Shkodrës duke kërkuar pastrimin e figurës së tij. Me datën 15 më ka thirrë një shok në telefon, mas i pyeti për shëndetin e familjes, më tha për alta kam diçka më thon. Po hëmë rëthëm, që kemë më thonë? Por zotën vjen gesta për ty, thëtë ka dolemi si spion, i sigurimit shtetit, i thash, jo mërë s'ka mundësi, po thëtë për zotën, po vjen gesta për s'ka mundësi, primend kishte dolemi në të rrjetet sociale. Unë jam drejtuar prokurorisë edhe kam bërë kallëzim penal. Jam shumë i mërzitur dhe deshta me bërë këtë prononcim për para medjes, që mja bërë me dje të zithë njerëzët mi aty në që më duhen. Por edhe aty në që nuk më duhen, se pra Luli nuk është spion i sigurimit shtetit. Nuk e kam bakur, edhe zdo të baj sa t'jem gjallë. Pra nej, erdhe me bakë këtë dënënsim. Unë kam bakë këtë kalzim që prokuroria ta hetojnë dhe ta mazbardhin këtë qeshti edhe figura e me të pastrohet, sepse nuk jem pjesë e kësaj ngjarje. Dhe ja u baj me dijet të gjithë dhe aty në që më duhen edhe që i dua, që të ma besojnë se pasha zotën nuk jem spion i shtetit. Edhe nuk kam ken, e zot jem kursa të jetë jeta. Diqa, krejtësisht e pa drejtë që është bo figurës të me njëllë që unë kam dëshirë të mollë të pastroj sepse nuk këm takon mua. As kam kenë në polici, as kam shkuen në zyret e polici, së kam le vesh sot e në përgori me bojnë këtë dënënësim. 65 vjeçari thot se pas publikimit të fotos të ti si spion i shish, banorët e fshatit janë distancuar nga i ndaj edhe është shqetsuar duke bërë kallëzimin në përgori. Kjo është pjesë në ka shqetsuar jo, po gati kam radekun, sepse nuk është pjesë si më takon mua. Kam fol me gjithë banorët, të gjithë banorët e fshatit tim e kanë marrë vesh dhe të gjithë edhe më janë distancuar. Prandaj e kam kërkuar me çdo kusht me bakë të pronësim medje, që ata të më kuptojnë krejt sepse nuk është pjesë e mia kjo akuzë që më kanë bërë. Unë nuk jam spion edhe zoti më spion kursa të tjera. Me të gjithë ata që kam kontaktuar ja kam sqaruar bile ashtu sikur u betova i tu për para tjetë, jam betuar ty nësi. Pasha zotën, s'kam hakasila, s'kam kënë spion, as nuk do t'jem spion, sa t'jetë jeta. Prej Luli thot se vetëmja punë e ti është bujësia dhe jetesa për të si fshatar është e vështirë, duke muar çdo lidhje të mundshme me spionimin. Unë jam fshatar, jetoj me pak bakti edhe me fjetuk. Po atjetër jetesa është e vështirë. Ka dash zotë, i këna pas do njërës në emigracion, në ka një mua me thanë drejtën e zotit. Jo, s'kam asë lidhje, as du t'kem asë lidhje. Figurë eme, është krejt e pasër. Pa masisht prej asaj njëllë që mua ma ka në dresu gëbim. Në fund të tëtorit të vitit 2022, hakerët iranian publikuan 4 lista me rreth 1000 emra e fotot e personave që mendohet se kanë qënë apo janë spion të policisë së shtetit dhe shërbimit informativ. Këta lista shedi shqiptar që nga jo kohë nuk i ka konfirmuar asnjëherë si të sakta dhe zyrtare.